shkëruara dhe listë do shkojnë tek. Po do shkojnë në Mallkuç. Mallkuç. Po do shkojnë Tarin. Tarin pra Mallkuçi, po. Tarina është atje. Në Tarin, po. Okej. Janë gjitha ushqime jashtë siç po bëhen këtu nga ky staf i mrekullueshëm i restorant Mulligjiut. Chef Bledi, përshëndetje. Gati, gati, hajde. Hajde, afrim. Ta shoqërojmë. Ku është makina? Ku e kalon? Le këtu si për derisa të vijë makina. Le si. Merë pak telefonat të. Merë në telefonat zotnin. Jo, mos e le aty, majnë dorë, majnë dorë. Merë pak telefonat, Klot.